Investime miliona euro në ish-Bllok, Italiani në Tiranë. Ja gjërat e çuditshme që kam parë në Shqipëri. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një italian i cili ka vizituar Shqipërinë ka publikuar një video në rrjetet sociale ku tregon për 5 gjërat më të çuditshme që ka parë. Ai përmend zonën e Bllokut dhe flet për investime miliona eurosh në barë dhe restorante. Më tej italiani krahason zonën e Bllokut në Tiranë me Dubajin dhe New Yorkun. Miqtë më kanë pyetur se kush është gjëja më e çuditshme që kam parë në Shqipëri. Duhet që të mendohesha ca para se të përgjigjesha dhe në fund po ju them që nëse vendosni të vizioni Tiranën, kryeqytetin dhe shkoni në lagjen e Bllokut që është lagja më e mirë me lokale, rezidenca etje. Do të shikoni lokale dhe bare ku janë shpenzuar miliona euro. Nuk është thjesht një mënyrë të thëni, miliona euro, por vërtet janë shpenzuar miliona euro, pasi njeriu që më shoqëron të ishte i këtij sektori dhe në komente mund të më konfirmoni që janë shpenzuar miliona euro. Merni lokalin më të mirë që keni parë në New York dhe Dubai dhe vendosini përballë lokaleve në Bllokun e Tiranës. Kafeja kushton 75-80 cent euro dhe njerëzit kalojnë 2 orë në kafe. Si mundet që një strukturë e tillë të nxjerrë investimin? Shprehet ai.